e Florda me një kongë të Adele. Hej, mirë se na ke ardhë. Qështë je? Mirë se ju qita. Vesh ti i kishtë të mikrofonave që të gitarë, në. Qa ki bua Florë, qështë je? Mirë te. Pret, pret. Këta përrypin me kënodë dhe një, dje. Në bërë në gati. Florë, qa ki bua qështë ke kalu? Mirë, kom kalu ti, qështë ke kalu? Nuk je qëtash me muzikë, nuk je fillu muzikën nëse eksperiencën ta në muzikë qëtash. Jo. Êshtë, edhe pëse është projektit, mdojë këtë qëtash është i pari, kështu... Po, si e rritën është i pari. Si e rritën është i pari. Se je këtë gjasë i mëti në skenën e muzikës, je në shkollën e muzikës, apë nga të regën Flartë për kretë ata që të kam po në këtë projekt që e ke bu se ke dit, para këti projekti që ki bu, qështë ka fillu kretë ideja e muzikës të këflarta? Po, gjithë shka ka fillu qysh në moshën 7 vjeqare, kur e kam vrej talentin tem për muzikë, babi, edhe ka vendus. Me qunë shkollë të muzikës? Po, me qunë shkollë të muzikës, si 7 vjeqare e kom pas projektin e parë, që e kom ingjizu kangën e parë. I, sa lajzë? Po, edhe kom vazhdu me shkollë të muzikës. Qysh është da e kanga e parë, e morën? Po, mësuesja i me u thirë. Mësuesja i me anë të shumë nga, se këmë mësuesës. Garantë gjithë pasë që të kësitë të zëtën. Po, normal. Te hurajtë. Mandej, prej asoj ati projektit që i kemë për mësuesja i me kërë këtë që në e vogër, ke marë pjesë në për festivalet të ndryshme. Po, normal, kom marë pjesë në për koncertet ndryshme, kom vazh Po, diku në vitin 2005-2006 kom pauzu vese. Edhe tash erdhe me projektin Se Ke Dit. Qka të shtyti ma shumë në ardhë me një projekt të qëtash në qëtë kohë, edhe kështë ta i shtytja ma e madhe që të shtini me thënë Flartë, që kap, shkëbën e një kongë. Ok, shtytja ma e madhe ka qenë motra dhe familja, babi normal kuptohet që s'ka një kordur. Po asën së që kom hekdo në herë prej muzikës, veç që e kom prit momentin e duhur, kër e kom pa vetën të aman të sigur që muj me fillu me muzikë. Okej, Se Ke Dit, që është ideja e Se Ke Dit? Ideja e Se Ke Dit... Kushe boni kongën, kushe boni tekstin, kar ideja? Kongën e ka punu Kriketi, tekstin e ka punu Elinel, dhe... A keni bashkë punu bashkë me Elinelin për projektin, për tekstin Se Ke Dit? Realisht jo, projekti par ka qenë diçka që kom thonë letjen në dorë t'juj, letë bëtë gjithë gjë në mënyrë profesionali, nuk është që kom dërhy në tekst ose diçka. Që ta thash do është në me dvetë, e kujna ke bu, e qështë ke bu, thash të në t'ja t'jene lafëve të grave për nejse, okej, shënë është me konë. Klipin, kështë ka bu? Klipin e ka realizu Intermedia. Intermedia, ku i kini bu klipet? Zhe pash klipin që ishë kanë gjithë kaftë të për? Po, klipet kanë qenë, dy skena kanë qenë në Gjilan, edhe dy skena të tjera kanë qenë në Prishtin. Okej, cool. Në përkom qef me ndje kështash projektin Se Ke Dit, për Flartë, dhe se dhe mandej me u këthia petë në skin me diskutu pak ma shumë, se qështë e kam pritë qëshnia njerëzit edhe që kime bu pas këti projektin. Jemi në këtyve të pas projekte të Flartës me Se Ke Dit. Flartë ka të zëndrejtë sa herë e kengu masë që ka dollë klipi? O, vëlla, shumë pak. Me të thonë drejtën, shumë pak herë e kengu se... Në shtaj që e kengu shumë ko ma herët. Të ka buasht të baja dhe vetja. Ma shumë e kengu këshirë klipin. Ma shumë e kengu këshirë klipin. Ma shumë e kengu këshirë klipin. Ka të zëmë, Flartë, qysh kanë komentu shëqnija mas pari, projektin kërë e ke publiku mase. Më përhin Normal që krejtve, i kom parada i mru maheret. Ja, kom kalzu ka pak do skina, po mirë, krejt e kam pritë shumë, shumë mirë, edhe më kam përkro jashtë zakonisht shumë. Edhe njashtë pa një uhur, që si kom një ullë të heqë, më kam përkro shumë. Ok, shumë ku, dhe familia, garantin e jeni ullë ketin salon. Hajde të këshyrim klipin, stash. Po normal, tida krejtina ullë, s'kena buzo dhe këna këshyrë vetë. Qështë kënë komentit? Kështë nëjë komentit kështë ma epik prej familjës që të ka një përkonë? Komentit epike, se disë, mëj me thonë, ma shumë jënë konë emocionu se shumë emocionu në shpia, jam këmë shumë në tuknu. Tash pas projektet Se Ke Dit, qëka konë plan për ardhë? Që e të punu? Qëfar projektet dënë me stilë në të ardhë? Në sot duhet me pritë për më ardhë e projekt? Kismet planin tjetër e kom bu me njëherë, kongën tjetër vese e kom fillu. Kemi me ndu pak me qenë diçka ma balot, po prap diçka ritmike ashtë të letë të themi, pak e përzime. Okej. Edhe besoj që shumë shpejt vjen. Shumë shpejt, të puna e tekstit e këtua, i ke përzit tekst shkru se të kësa hera jo?
Po më qef me jo, alo, s'kemi mri bashkë të qajë pjesë, po normal që një artiste s'menoj që e karakterizon vetëm vokali, po duhet me qene kompletu me vetë mi kriju normal, të gjitha, të normal që gradualisht kome fillu me inkuadru edhe onate në tekse, diçka me bërë. Ka dalë, ashtë, ka një shkëroni. Hej, Flart, të regëm, është projekti të parë, qështë është prit prej kolegive, tash i qujmë, kështu edhe zyrtarisht, me vule kolegë, artista tjerë, ke marrë komente prej nga i kujna prej artistave? Normalisht, kom pasë për kraje jashtë zakonisht shumë edhe prej këngëtarve, edhe prej artistave tjerë. Edhe... Shë në vequn a ikon, apo së përdo një vequn kërkan, mi thonë krejt dhe falim? Jo, se krejt, së në vequn kërkan, krejt kanë qenë komentet shumë mira, të lumë për interpretimin e shumë komentet mira, që më kanë bo mundi shumë mirë. Sa kohë dhëtë me prit diri sa vjen Flarta prapë në WhatsApp? Për projektin e radhës? Ndështëta një muje diqka. Ndështëta një muje diqka, okej, në regullë. Hajtë se fekës ashtu, mas një muje si lëkongë, tjetër edhe, të shohem qysh. Flart, falemderit shumë për kohën, mas pari që e ke nda për marë në WhatsApp, me treku pak ma shumë për projektin. Ishte e knatësi e jona. E vejnë. Qështë që nga shihim e zhjusë qysh mas një muje, o bo. Po, sigurisht, shihim. U kry. Dashur miq, miqerat, miquës. Pas një muje, rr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